e ke bërtit, nuk e, thjesht nuk e ke lavdru për veprimet e mira, kur ka qenë në shpi me ty, o rrit me ty, që ose e ke kritiku vazhdimisht, për sjellje që i ka bo mrena në shpi, me vlaun, me motrën, apo vetë si fmi i lazdrum, kjo ndikon shumë keq të fmit, kur ata bohen adoleshent. Ndikon njerë zakonisht keq. Për shkak se, qëfse në shoqni ka gjithë shka, se cili individ ka karakter të vetin. Edhe një herë, dy herë, tri herë, një shok, një shoqe, engacman, fillon brengosja. Për që ata duhet, fmin, është një shprehje që thonë me bo shok shoqe. Ajo është kuptim i përgjithshëm. Por me bisedu me fmin tënë, për çka do që ndodhë, gjatë ditës, është jashtë zakonisht e mirë, për shkak se fëmija fiton besimin të te, që të shprehet, të shprehet ndjenjat e veta. Në ato momente, prindi duhet tjeti vetëdishëm, se fëmin e ka mirë, e ka në rrugë të mirë, që duhet të vazhdo një të ndërprejnë aty dhe tash une, pesho që fëmija jemë është në rrugë të mirë dhe tash, hajde, ti grojë, une punëve të mija. Ti, shko me punë të tua, puno me punë të tua, mirë po, mos e le anash, se gjithdo moment mundet me ndryshu për shkak të hormoneve që ju ndryshojnë adolescentëve, për shkak të tranzicionit nga mosha e fëmiris edhe kalon adolescentë, se mandej në rini, këto e në fazat që prindet rol i vrejnë.